Flamurtari shijon fitoren e parë ndaj Vllaznis në Vlorë dhe del nga kriza, ku qezin i falen penaltis dhe Herald Markut në ndeshjen e javës të 9 përballë kryesosëve të Vllaznis. Vlonjatët kanë fituar me shifrat minimale 1-0 pas një ndeshje të luftuar ku e kërkuan me ngulm golin derisa e gjetën atë me një penalti të realizuar nga ishi i Vllaznis, Herald Marku. Përpara ndeshjes, futbollistët e të dyja skuadrave dalin me karafila të bardhë nga tuneli dhe shkojnë tek flota kuqezi, aty ku ishte vendosur fotografia e një prej tifozëve, 17 vjeçarit Leandro Shametaj, i cili humbi tragjikisht jetën. Stadiumi ngrihet në këmbë në shenjë respekti. Flamurtari përgjatë këtij takimi duke i më kërkues në këtë ndeshje dhe Francesco Moriero kishte arritur të inkuadronte disa ndryshime, ashtu si kundër edhe lëvizjen në formacion. Diawara e nisi si titullar, ndërsa Marku është provuar gjithashtu në mbrojtje. Vendasit e nisën pa Todorovskin të dëmtuar dhe Vejgën që kishte plotësuar numrin e kartonave. Në minutën e 73 shënohet një rast ku Kantakias e çon topin në dorën e Gurishtës dhe më pas Bolzano me kokë e çon në port. Gjyqtari Lataj anulon golin dhe jep penalti për një prekje të topit me dorë të Gurishtës. Penaltia i besohet Markut që shënon sakt, por nuk feston në shenjë respekti të i skuadrës së tij. Në fund, 6 minuta shtesë, më pas vlonjatët, pas penaltis, administruan vetëm rezultatin përballë kuqebluve, duke marrë 3 pikë të arta për moralin më shumë. Pas takimit, trajneri flamurtarit Francesco Moriero u shpreh i kënaqur me paraqitjen e skuadrës dhe theksoi se më në fund ekipi i tij mori atë që meritonte. Flamurtari sipas tij mund të kishte bërë më mirë nëse nuk do ta dënonin disa vendime të gjyqtarëve. Sipas trajnerit, kjo ndeshje do të shërbejë për moralin e ekipit. Anche nelle partite precedenti giustamente non è facile spiegare le sconfitte, però dhe ndeshjet më parë nuk është e thjeshtë për t'i shpjeguar humbjet. Siamo stati anche un po' penalizzati dalla sfortuna perché col Partizani comunque sia c'era un gol a nostro favore. Kemi qenë dhe pak të penalizuar nga fati që se me Partizanin ka qenë një gol në favorin tonë që është anulluar. Anche contro il Teuta c'era un fuorigioco. Edhe me Teutën që një offside. Oggi i ragazzi non hanno mollato. Sot çuna nuk e lëshuan. Volevamo vincere questa partita. Donim ta fitonim këtë ndeshje. Abbiamo messo il cuore. Vëm zëmbrën. Siamo stati bravi tatticamente. Ishim të mirë taktikisht. Anche chi è entrato bene. Edhe kush u fut mirë. E questa deve essere la nostra mentalità. Kjo duhet të jetë mentaliteti jonë. Io sono abituato ad affrontare partita dopo partita. Unë jam mësuar që të luftoj ndeshje mbas ndeshje. E quindi affronteremo partita dopo partita senza guardare chi incontriamo. Dhe kështu do vazhdojmë që të ndeshim ndeshje mbas ndeshje, pa e parë se me kë ndeshim. Perché il campionato albanese è molto equilibrato. Sepse është kampionat shqiptar shumë i ekuilibruar. Però sono contento per i miei ragazzi. Jam i lumtur për çunat e mi. Perché era un periodo molto triste per loro. Ishte një periudhë shumë e trishtuar për ata. Avevano bisogno di questa vittoria. Kishin nevojë për këtë fitore.
E questa vittoria ti fa credere nelle loro potenzialità. Dhe kjo fitore të bën të besosh te cilësitë e tyre. Quindi sono te molto potenciali contento per tyre. i ragazzi e per il pubblico, per lo staff e per tutti Jam quanti. shumë i lumtur për çuna, për publikun, për stafin. Trajneri i Vllaznis, Edi Martini, pranoi se ndeshja ishte e vështirë dhe se mungesat kishin ndikuar në performancën e ekipit shkodran. Sipas tij, rezultati më i drejtë i këtij takimi ishte barazimi. Martini beson se shumë shpejt, edhe pas kësaj humbje, Vllaznia do të rikthehet tek rezultatet pozitive. Po, ashtu si shkoj loja, dhe rezultati më i drejtë ishte barazimi. Ne normalisht që kishim hallet tona në këtë ndeshje, ishim 6 lojtarë mangët, edhe freskia fizike dhe djemët u ni shumë, edhe kjo ishte arsyeja që ne nuk ishim në nivelin e ndeshjeve tjera. Gjithsesi, ndeshje e mirë, deri diku, pikët janë ata që vlen këto momente, sepse normalisht nuk mundesh me luajtur me të njëjtin ritëm gjithmonë. Do kesh oscilacione gjatë kampionatit, por e rëndësishme për ne ishte që të merrshim pikë sot. Se arritëm, ky është futbolli. Ndeshja e rrallës është e vështirë njësoj si kjo ndeshje këtu. Unë disha që përpara që Vlora do të bëhet gjithçka për me fitu ndeshjen. Normalisht mas shënimit golit, më vjen keq kishte shumë topa në fush, lojë efektive shumë pak, 5-6 topa nuk e përliq emri i flamurtarit këtë lloj loje, megjithatë i uroj sukses flamurtarit. Edhe në ndeshjen e radhës, flamurtari do të luajë në Vlorë të dielën, teksa pret Elbasanin në një ndeshje të jetë të rëndësishme.